Folet ish par? Po. Të ngjova? Po. Të flasën të shi? Fol. Ti qa do bësh? Dhe ngjoj. Shumë rrëg. Dhe të respektoj. Shumë rrëg. Urna. I hanë dhe të 60 vjetë tjera? E hanë një mirë ma në gjallë muve. Pa që e pilafi. E të pinë cigaren? Po. Unë si? E këmë vujë cigaren që vujë vjeqë. Që dhe të vjeqë? Kam 55 vjetë. Plus 60? Që do e pish? 125. Pse 125 muve? Po 60 litë, në 65 jem? 120. E 25. 25 në shto ti? Po i keni 25 me pra se 65. 25? O, 65. E në 60 litë i keni 25. Në ka unë jetë gjatë. Edhe 60 vjetë? Po. Plus 65? E 65. 120. 125. A i tha 120? E po i 120 që të bushë, në shumë dene. Dhe se si logaritë mirë di.